Pe Puntorës nga Prishtina, Mitrovica e Titos, Nova Bërda, Gjilani, Balkani i Suarekës, Metalci i Janjevës, ata të Feronikelit, të Elektroekonomist, të Amortizatorve, Termoventit të Lipianit, Javorit të Podujevës, Kosova Transit të Mitrovicës së Titos dhe Podujevës dhe kolektivave të tjerë nga viset e ndryshme të Kosovës, pastaj nxënës student, qytetare të tjerë që nga orët e hershme të mëngjesit defiluan rrugëve të Prishtinës duke kërkuar anulimin e vendimit të mbledhjes së mbrëmshme të Komitetit Krahinor të lidhjes së komunistëve të Kosovës, që ka të bëjë me tërheqjet e Kaçusha Jasharit, Vojislav Zaiçit, Azem Vlasit e Kremarifit dhe të tjerëve nga funksionet e tyre. Turmat e punëtorëve dhe qytetarëve bartnin flamurin shtetëror dhe atë partiak të Jugosllavisë, të Republikës Socialiste të Serbisë, flamurin e Komsisë Shqiptare e asaj turke, si dhe portretin e shokut Tito, pastaj transparente të shkruara në gjuhën shqipe dhe serbokroate, në të cilat shkruante Roft lidhja e komunistëve të Jugosllavisë, Roft vllazërim bashkimi. Ata brohoritnin Tito partia, Roft shoku Tito, Roft stipe shuvari, nuk pranojmë dorheqjet, Jugosllavia, Jugosllavi, Roft klasa punëtore Jugosllavisë, lidhja e komunistëve, Roft kushtetuta e vitit 1974, Azem Vlasi, Kaçusha Jashari, Vojislav Zaiçi dhe udheqja e Jugosllavisë. Pastaj grupe punëtorësh të kolektivave shkuan në palestrën sportive Boro Eramizi, të cilve ju drejtua Kaçusha Jashari. Duhet me bo frontin unit angazhimit për stabilizimin gjendjes pasporit tutena në Kosovë edhe në tërvendin. Në këtë drejtim, krejt aktivitetin cilin e bën Komiteti Krajinor, duhet me kuptu si obligimit të gjithve. Bajram Gjulani nga Feronikeli, i cili theksoi se punëtorët janë kundër dorëheqjes së Kaçusha Jasharit, Azem Vlasit dhe se nuk lejojnë të mvishen etiketimet të paargumentuara. Ne i kemi zgjedhur vetë, theksoi ai, dhe nuk lejojmë të shkarkojnë të tjerët. Kryesisë së servisit duket nuk i përgjigjet asnjë kuadër, po veprojnë në mënyrë ultimative dhe staliniste. Nexhmedin Lapashtica nga Opiliçi u ndërpre dhe u përcoll me fishkllime kur tha se kjo nuk është rrugë për zgjidhjen e problemeve. Hetem Bajrami, punëtor i Rami Sadikut nga Podujeva, theksoi se Kosova për Rim bashkim ishte shembull në botë e tani paraqitet një lider nga Serbia i cili dëshiron të shkel popullin shqiptar. Kaçusha Jashari, pasi që u distancua nga një pjesë e fjalës së punëtorit Hetem Bajrami, apeloi te punëtorët që të shkojnë në stadiumin e qytetit. Në stadiumin e qytetit u të buan afro 100.000 veta e shumë të tjerë mbetën jashtë ti, nga se nuk mund të zinte të gjithë. Në stadium masës u folën Kaçusha Jashari, Azem Vlasi, Sava Komadinici dhe Daut Jashanica. Disponimin e juj duhet ta kuptojmë edhe e kuptojmë vetëm si përkrahje për realizimin konsekvent politikës lidhjes të komunistëve të Jugosllavisë. Tën këtë disponim, dje dhe zotë që u shprejtë, do të analizojmë, do të vlerësojmë me përgjegjësinë më të modhe. Çdo aksion, çdo vendim i yni, bazë të disponimi dhe të politikës lidhës komunistëve të Jugosllavisë, do tjetë rezultati përgjegjësisë më të modhe tonët, e mas kësoj, ju mas shumë të neve do të në ndihmoni, edhe mas shumë të do të në përkrahni, nëse, si që ju thash, prej shkumjes këtu, as në Prishtinë, as kërkun nuk lejoni, kur far ekscesi. Pozivam vas, dragi radnici, da se vratite na svoja radna mesta, da izvršavate svoje radne i druge zadatke, da čuvate bratstvo i jedinstvo svih naših naroda i narodnosti, kao zenicu svog oka. Duhet ta kuptojme dhe kini kuptu si shprejet ndershme,
dhe për krajet plenumit 17 Komitetit Qendror të Lidhjes Komunizmet Jugosavis, politikës Jugosavisve qeverisjet barabart kombeve dhe të komësive dhe rrugës Titos. Brohoritjet e juja sot, vlazrim bashkimit, politikës barazis, për krajes Lidhjes Komunizmet dhe të plenumit 17, detyrave të saj që i kemi operacionalizu deri në një shkall, te e kuptojmë edhe kemi nën kuptu se jetikisht klasa punëtore, njerëzit punus, gjenerata e re, pjestar të gjithë kombeve dhe të kombësive, vlazruar dhe të bashkuar, ma te përse kur doherë deri tash, na nevojitet që t'jem unik në realizimin e qëllimeve që i ka dhu. Pas apelit që u bëri udhëqia krajnore, masa në mënyrë të qetë doli nga stadiumi, përderisa punëtorët nga vise tjera të krahinës që erdhën këtu në mënyrë të organizuar, u kthyen nëpër shtëpitë e veta, kurse një turm tjetër e cila arriti më vonë dhe ajo që nuk ishte në stadium, së bashku me të tjerët u tubuan para ndërtesës së komitetit krajnor. Prej orës 15:30 minuta para ndërtesës së Komitetit Krajnor të Lidhjes së Komunistëve të Kosovës, u të buan disa mija punojnës dhe qytetarë nga të gjitha viset e krajinës sonë për të përkrahuar politikën e Lidhjes së Komunistëve të Jugoslavisë dhe të Lidhjes së Komunistëve të Kosovës. Ata bartnin flamuj partijake shtetëror të vendit, pastaj flamuj të kombëve të kombësive, si dhe parula për vllazërim bashkimin, për lidhjen e komunistëve të Jugoslavisë, për shokun Tito, pastaj bartin edhe fotografi të shokut Tito dhe brohoritnin, e duam Azemin, e duam Kaqushën, nuk duam dorëheqje, rrof kushtetuta vitit 1974 dhe të tjera. Atyre rreth orës 16:35 minuta ju drejtua Azem Vllasi. Njerëzët punus, kurtore, qytetarve, trimis, e që është një mine lindës komunisme të Jugoslavis. Na e kuptojmë si përgrahje për realizimin e qëndrimeve dhe politikës tjërës komunisme të Jugoslavis dhe na drejtim jemi unik. Edhe u hesia, edhe ju. Kemi obligim dhe përgjësi, se ato rendim, atë disponim, ato kërkesa që janë një mine njërës komunizme të realizojnë në procesi. Duhet, një njëtën, qaqe dhe shumë, duhet kemi besim pjerë, duhesime njërës komunizme të Jugoslavisë dhe njërën e komunizme të Jugoslavisë në procesi. Nuk duhesim dhe njërën e komunizme në gjitha nivellet, duhet kemi pesim edhe në vërësime dhe njërën e komunizme të Kosovës edhe vetë vetën, pasi jemi në orientim dhe në ndihmoni që detyrat e përcaktume të realizojnë spashku. Shdo vendim, shdo qendrim, shdo aksion që do t'im funicion njërën e komunizme dhe tjetë kërqo tjetër përvesh në orientimin e politikës njërës komunizme të Jugoslavisë, në orientimin për stabilizimin e gjendjes në Kosovë, në orientimin për forcimin e barazis nacionale, vlazrimin, bashkimin. Çdo tendencë, çdo forcë, hoj në Kosovë, hoj ashtë Kosovës, që është orientume kundra i politikës njërës komunizme të Jugoslavisë, dhe pas në rezistencë edhe me përkrajen e komunizme
gjitha kombeve dhe punësive, masës punëtore, nuk do të kajdan se cilja i orientimeve që mëjnë i cilje është në kundërshtim me synime tona, me orientimin dhe me politike me shoku Tito. E cilja është vimin e lirës komuniste. Na kuptojmë me përqesit pjotë, dhe të pranojmë me përqesit pjotë, si për krajë, si obligim, që të qëndrojmë vimin e lirës komuniste dhe vimin e titës. Për kërkojmë edhe të shkam, që si komunista, si punëtor, si rini, si qytetar, të angazhoni për këto që lirën edhe në këtë rejtim, zdo kuna tje ku në pane në ku në tani. Nuk jemi s'ko nevoj, shqetsoni, për kur farë vendimi apo potezi konkret të rëdoneve tjeres komunizme, sepse qatë aktivitetit tonë, çdo gjë do tjetë në atë orientim, në atë imi e cila i shërben interesit për gjithshëm. Edhe në atë rejtim një lutëm të keni besim. Një lutëm, nëse keni, nëse në këtë njërë, këllë të shiru djetëri për krahje, qëndrimeve të lirës komunistëve, politikës të lirës komunistëve, Jugoslavijë socialiste rrugës Tito dhe në trejtim e unë veqësisë krajnore, atërë kërkoj dhe ju ljuti që me kaqë të pini sëntëm në tërprejët, kërinën, për krahje, komunizme e kërkoj me vajot të këndihme nëse angazhonin mjetiset e junja këndë me fmiteve arsimtar me dzonsateve punëtor menet punës zboshku e të vazhdum sepse asë në Kosovë asë në Jugoslavi në domë asë gjonsë kemi mri zboshku qëtë gjonë të kërë të kemi parasysh nëse jemi në rrugën e Titos e jemi në rrugën e Titos atëherë këtë një duhet të përpimu. Sada u ulici Maršala Tita nalazi oko 70.000 Albanaca i po koji Srbin i Crnogorac koji se strane posmatraju šta se događa u jugoslovenskoj južnoj pokrajini. Demonstranti se vrte u krug, nose slike Josipa Broza, jugoslovensku trobojku i partijsku zastavu, ali je gotovo uvijek na čelu albanska nacionalna zastava. Od svih parola koje se gromoglasno uzvikuju, dominantna je ne damo ustav 74. I dalje se kliče Azemu vlastiju. Neke militantne grupe stidljivo su tražile republiku, ali su ih ostali demonstranti učutkali. Demonstracije Albanaca danas su održane u Đakovici, Uroševcu, Podujevu, Titovoj Mitrovici, Peći, Vučitrnu, Prizrenu, Orahovcu, Kačaniku, Janjevu, Lipljenu i još nekim mestima u pokrajini. U Prištini znatan broj demonstranata se razilazi. Javljeno nam je međutim da se nove kolone demonstranata približavaju glavnom gradu Kosova. Danas demonstriralo 70.000 Albanaca. Neposredan povod je ishod jučerašnje sednice Pokrajinskog komiteta Saveza komunista, na kojoj je, kao što je poznato, Azem Vlasi oslobođen dužnosti člana predsjedništva Pokrajinskog komiteta, a Kaćuša Jašari funkcije predsjednice predsjedništva tog komiteta. Na jučerašnjoj sednici Ramzi Koljeci je izabran za vršioca dužnosti predsjednika predsjedništva pokrajinskog komiteta. Nezadovoljstvo smenom Azema Vlasija i Kaćuše Jašari Albanci su izrazili još sinoć, a od jutros svi njihovi putevi vodili su prema Prištini. Kolone su pristizale iz svih kosovskih gradova. Više desetina hiljada ljudi demonstriralo je protiv promjena u društvu.
veličan je Ustav 1974. i zahtevano da se on ne menja. Prave ovacije upućene su kosovskom rukovodstvu, posebno Azemu Vlasiju. Danas su zasedala predsjedništva Kosova i pokrajinskog komiteta Saveza komunista, ali do ovog trenutka zvaničnog saopštenja nema. Oko 17 časova, kada je rađen ovaj izveštaj, ulica Maršala Tita bila je prepuna. Upućeni i hroničari kosovske zbilje smatraju da je smena u partijskom vrhu pokrajine samo povod za masovne demonstracije Albanaca. Razlozi su dublji. Oni su u novoj politici prema Kosovu. Otpor stavovima 9. plenuma o Kosovu i zaključcima 17. sednice Centralnog komiteta Saveza komunista Jugoslavije je očigledan. Grupa od oko 2000 demonstranata se jutros pešice uputila iz Uroševca prema Prištini. U koloni koja je paralisala saobraćaj na ovom delu puta bilo je najviše radnika i omladine. Oni su najčešće uzvikivali "Živeo Azem Vlasi" i "Živela Kaćuša Ješari". Reči podrške uputili su samo Centralnom komitetu Saveza komunista Jugoslavije i Pokrajinskom komitetu Saveza komunista Kosova. Nisu se složili sa ostavkama pokrajinskih partijskih funkcionera i ne dozvoljavaju promjene ustava iz 74. godine. Na čelu ove kolone su albanska nacionalna zastava i zastave Jugoslavije i Srbije, kao i portret Josipa Broza. Od Uroševca do Prištine naša ekipa primetila je nekoliko manjih kolona koje su se uputile u glavni grad Kosova. Da bismo vam dočarali pravu sliku današnjeg prepodneva iz Prištine, pogledajte nekoliko kadrova snimljenih sa jedne od najviših zgrada u Prištini. Nepregledne kolone Albanaca, građana, đaka, studenata, omladinaca, rudara, radnika iz Uroševca, Lipljana, Prizrena, Gnjilana i drugih kosovskih mesta kretalo se nekoliko sati ulicama Maršala Tita, najstrožim centrom Prištine i ulicom pored sportskog centra Boro i Ramiz. Uz najčešće uzvike "Azeme, azeme, Kaćuša, Kaćuša, povucite ostavke, Tito partija, živeo CKSKU, ne damo ustavi 74. godine", kolone Albanaca uputile su se ka stadionu fudbalskog kluba Priština. Na gradskom stadionu okupilo se blizu 50.000 Albanaca. Na prilazima stadionu bilo ih je još oko 20.000. Bili su tu i Kaćuša Ješari, Azem Vlasi, Daut Ješanica i Savo Komadinić. Milicija je jedva uspevala da održi red na stadionu, ali je veliki broj građana prešao atletsku stazu i ušao na travnati teren. Nekoliko ljudi, poput ove starice, prilazilo je Azemu Vlasiju, rukovalo se sa njim, ljubilo ga i grlilo. Stadionom se najčešće skandiralo njegovo i ime Kaćuša. Oko podne u sportskoj dvorani centra Boro i Ramiz ovacijama je pozdravljena Kaćuša Ješari, koja je istakla da je Kosovu neophodno jače i jedinstvenije rukovodstvo. Zbog toga, upozorila je ona, niste u pravu ako mislite da neko od kosovskih kadrova odlazi pod pritiskom. Ne treba dozvoliti ovakve izlaske na ulice, jer oni samo pogoršavaju i onako teško stanje, upozorila je Kaćuša Ješari. I dve najviše bilo mladih, uključujući decu školskog uzrasta, demonstriralo je danas posle podne i u Uroševcu. Među mnogim parolama koje su uzvikivane je i bratstvo, jedinstvo, a mlađi učesnici demonstracija su izvikivali Kosovo, Republika. Ova druga se u posljednje vreme inače uopšte nije čula, kao da su se učesnici najnovijih demonstracija po nekom signalu čuvali da je izbacuju, kaže se u Tanjugove vesti i dalje. Večeras u Prištini među demonstrantima ispred zgrade Pokrajinskog komiteta Saveza komunista Kosova uzvikivana je parola "Ustav Republika". Azem Vlasi se večeras po treći put obratio demonstrantima ispred zgrade Pokrajinskog komiteta, ubeđujući ih da se raziđu kućama. Sve što se dešavalo ova dva dana biće analizirano, poručio je on okupljenima. Vi ste nas do sada podržavali, svaki problem ćemo rešavati. Idite kućama, jer to što radite za nas više neće predstavljati podršku, naglasio Vlasi. Jutros, nešto posle 6 časova, grupica od oko stotinak ljudi kružila je ulicama Prištine izvikujući uglavnom parole "Tito partija, Azem, Azem, bez Azema na čelu, nema mira na Kosovu, Ustav da se ne dira, Tito ga je doneo, Tito nas je naučio Ustav da ne diramo". Na čeli su nosili Titovu sliku, jugoslovensku i partijsku zastavu, zastavu narodnosti, albanske narodnosti na Kosovu, i od jutros i zastavu Socijalističke Republike Srbije. Sada, kad ovo javljamo ispred Pokrajinskog komiteta, okupljeno je negde oko 5-6 stotina ljudi, uglavnom iz Dečana, iz Peći, iz Srbice, Podujeva i grupa učenika iz Suve Reke.
cila ndërkohë ushtuan e disa mira para Komitetit Krahinor të Lidhjes Komunistëve të Kosovës në orën 12, ju drejtua kryetari kryesisë së konferencës krahinore të Lidhjes Socialiste të Kosovës, Daut Jashanice. Ai me këtë rast e siguroi këtë turm njerëzish se kërkesat e tyre do të shqyrtohen në organet kompetente krahinore. Më pasaj Daut Jashanica të dëbuarve u bëri apel që të drejtohen ka palestra sportive Boro e Ramizi. Këtë apel punojësit dhe qyretarët e pranuan një zëshëm. Ti grupi ju bashkua edhe një numëri studentve. E themi se edhe sot kolonat e punëtorve të disa kolektivave bëro rritin parullat për krahin Komitetin Krahinor dhe Komitetin Qendror të Lidhjes së Komunistëve të Jugoslavisë. Nuk duam dorëheqje me presione. Rroft Lazrin Bashkimi, rroft kushtetuta e vitit 1974. Kohiljata demonstranata odmah posle ponoći uputila u sportsku halu, odbijajući da zajedno sa većinom okupljenih napuste poprište protesta i zahteve za poništavanjem odluka o kadrovskoj smeni u pokrajinskom partijskom vrhu. Ti zahtevi su bili okosnica zbora koji je bio bučan, ali dobro organizovan i disciplinovan. Govoreći danas na svečanoj sednici opštinske skupštine povodom 44. godišnjice oslobođenja grada, predsjednik Božidar Lazić je rekao da se ovaj skup održava u okolnostima koje karakterišu masovne demonstracije u gradu. U omladinskom domu Boro i Ramizu u Prištini okupilo se oko 12.000 demonstranata. Azem Vlasi im se obratio i apelovao da se u miru raziđu i ne dozvole da se njihovo raspoloženje zloupotrebi. Izvršni sekretar predsjedništva Centralnog komiteta Saveza komunista Jugoslavije Marko Lolić doputovao je jutros u Prištinu. Kako je nagovešteno, Marko Lolić će danas održati konferenciju za novinare i obavestiti ih o tome kako se u predsjedništvu Centralnog komiteta Saveza komunista Jugoslavije sagledava i procenjuje sadašnje situacije u pokrajini, a naročito u svetlu zaključaka 17. sednice Centralnog komiteta Saveza komunista Jugoslavije. Konferencija Skrahinora te Lidhje Socialiste të Kosovës, Daut Jashanica. A i me këtë rast e siguroi këtë turm njerëzish se kërkesat e tyre do të shqyrtohen në organet kompetente krahinore. Më pastaj Daut Jashanica të tubuarve u bëri apel që të drejtohen ka palestra sportive Boro e Ramizi. Këtë apel punojësit dhe qyretarët e pranuan një zëshëm. Edhe sot kolonat e punëtorëve të disa kolektivave brohoritnin parullat për krahim Komitetin Krahinor dhe Komitetin Qendror të Lidhjes së Komunistëve të Jugoslavisë. Nuk duam dorëheqje me presione. Rroft Lazrin Bashkimi, rroft kushtetuta e vitit 1974. Rrethorës 10 në palestrën e sporteve 25 maj, u të bua një grup studentesh me të cilët bisedua në udhëheqësit e universitetit dhe Adem Hasanaj, kryetari i Lidhjes së Rinisë Socialiste të Kosovës. Pastaj ata në mënyrë të organizuar, rrethorës 19:30 minuta, u nisën drejt qytetit duke bartur fotografitë të shoku Tito, flamuj partijak shtetëror të Komisisë Shqiptare dhe të asaj turke, dhe duke brohuritur parulla Tito partia, nuk duam dorëheqje, rroft Kaqusha dhe Azemi, rroft Armata Popullore Jugoslavisë në gjuhën shqipe dhe serbokroate të tjera. Gjatë rrugës për në sallën e vogël të qendrës Boro Ramizi, studentët nuk lejuan që atyre të bashkangjitet ndonjë person që nuk është student. Në mesin e disa mira studentëve të Komisisë Shqiptare pati dhe student të Komisisë Serbe, Malazez, Turq, Musliman e të tjerë. Në sallën e vogël të qendrës Boro Ramizi atyri u drejtua rektori Universitetit Stevan Baloshevic, pastaj Skënder Karahoda, Shemzi Gërguri, Zoran Petrovic, studenti mjekësis, i cili foli shqipe serbokratisht dhe veçmas u prit me duar tërkitje nga të gjithë studentet. Ata kërkuan që tu drejtohet edhe dikush nga antarët e Komitetit Qendror të Lidhjes së Komunistëve të Jugoslavisë. Kjo kërkesë u përmbush dhe pasi që priten në qetësi të plotë afër 10 minuta, atyre u drejtua Azem Vlasi. Sit marrë me qenë se gjithë ne jemi këtu si me tonë
në ambientin ton, sepse po vjen mirë se qenë ka ky edhe në pikpam je nacionali ambienti përzim. Drago mi është se zapravo në lazimo u nashem ambientu, ovo je nash ambient dhe ste svi u nacionalnom pogledu izmešanim. Pastaj studentet u larguan nga kjo qendër dhe në mënyrë të organizuar u kthyen në konvikte. Ndërkaq në sallën e madhe të shtëpisë së rinisë Boro Ramizi, kahmesdita ishin të buar rreth 25.000 qytetarë, punëtorë, nxënëse të tjerë, të cilët me këmbgulësi kërkonin anulimin e vendimeve të mbledhjes së fundit të komitetit krahinor dhe brohoritin parullat Rroft Jugosllavia, Rroft Lidhja Komunistëve Jugosllavisë, nuk duam ndërheqje e tjera. Turma kërkon të pandërprerë që të vijë në mesin e tyre dhe të drejtohet Azem Vllasi, Stipe Shuvari, Ekrem Marifi dhe Kaqusha Jashari. Rreth orës 13, masës së të buar, ju drejtua Azem Vllasi. Sinan Hasani, Ekrem Marifi dhe Mohamed Krasnici, paraqitja Sinan Hasanit u përsol me fishklima nga masa. Përkundër apelit që të kthehen në mënyrë të qetë. Megjithëse tek oko 16 sati, kad je student Abdullah Tahiri ponovio da ovaj protestni skup izražava podršku 17. sjednici i Savezu komunista Jugoslavije, uputivši upozorenje da bi konstrukcija zgrade zbog velikog broja ljudi mogla popustiti, okupljeni su se bez incidenata uputili prema pokrajinskom komitetu gdje se još uvijek nalaze. U poslijepodnevnim satima održana je konferencija za novinare na kojoj je Remzi Koljgeci izvijestio da će biti poduzete sve političke mjere za sređivanje stanja na Kosovu, a Marko Lolić je apelirao za objektivno izvještavanje. Upitan da li se tu radi o demonstracijama, rekao je da su to protestni i masovni zborovi. U të buan disa qindra punonjës dhe qytetarë. Këtyre së pari u folën Hashim Rexhepi dhe Muhamet Krasniqi, të cilët u thanë që të kthehen në përmjediset e veta, nga se në të kundërtën situata mund të ndërlikohet. Turmës së tubuar, e cila në ndërkohë shtua në disa mira, para Komitetit Krahinor të Lidhjes së Komunistëve të Kosovës, në orën 12 ju drejtua kryetari i kryesisë së konferences krahinore të Lidhjes Socialiste të Kosovës, Daut Jashanica. Ai me këtë rast u premtoi se kërkesat e tyre do të shqyrtohen. Më pastaj, Daut Jashanica të tubuarve u bëri apel që të drejtohen ka palestra sportive Boro Ramizi. Këtë apel punonjësit dhe qytetarët e pranuan njëzëshëm. Edhe sot, kolonat e punëtorve të disa kolektivave brohoritnin parullat. Për krahim, Komitetin Krahinor dhe Komitetin Qendror të Lidhjes së Komunistëve të Jugoslavisë. Nuk duam dorëheqje me presione. Rroft Vllazërim Bashkimi. Rroft Kushtetuta e vitit 1974. Për krahje politikës së Lidhjes së Komunistëve të Jugoslavisë, i shprehen edhe studentët e Universitetit të Prishtinës, të cilët njëherësh nuk u pajtuan me vendimet e Komitetit Krahinor të Lidhjes së Komunistëve të Kosovës për dorëheqjet dhe lirimin e disa antarëve të kryesisë së tij nga funksioni. Ata, në mënyrë të organizuar, rreth orës 11:30 minuta, u nisën drejt qytetit duke bartur fotografitë e shokut Tito, flamujt partiak shtetëror të Komunistëve Shqiptare dhe të asaj turke dhe duke brohoritur parullat Tito Partia, nuk duam dorëheqje, Rroft Kaqusha dhe Azemi, Rroft Armata Popullore Jugoslavisë, shoku Tito, ne të betohemi. Gjatë rrugës për në sallën e vogël të qendrës Boro Ramizi, studentët nuk lejuan që atyre të bashkangjitet ndonjë person që nuk është student. Në mesin e disa mira studentëve të Komunistëve Shqiptare, pati edhe studentë serbe malazez, turq e musliman. Në sallën e vogël të qendrës Boro Ramizi, atyre ju drejtua rektori i Universitetit Stevan Baloševiç, pastaj Skënder Karahoda, Shemsi Gërguri, Zoran Petrović e të tjerë. Ata kërkuan që të drejtohet edhe dikush nga antarët e Komitetit Qendror të Lidhjes së Komunistëve të Jugoslavisë. Kjo kërkesë u përmbush pasi që studentët pritën
на четсите плот афро 10 минута. Atyre pastaj ju drejtua Azem Vllasi. Spori shprej knashit madhe me qenë se gjithë ne jemi këtu si me thonë në ambientin tonë, sepse po vje mirë se qenë ka ky edhe në pikpamje nacionale ambienti përzim. Dragomir është se zapravo në lazimo u nashem ambientu, ovo e nash ambient dhe ste svi u nacionalnom pogledu izmeshanim. Vetëm kështu edhe në këtë mënyrë duhet shtrojmë çdo problem, çdo kërkesë që është në linjën e lidhjes komunistëve të Jugosllavisë, në rrugën e Titos, në platformën e vllaznim bashkimit të barazisë nacionale. Pastaj studentët u larguan nga kjo qendër dhe në mënyrë të organizuar u kthyen në konvikte. Ndërkaq në sallën e madhe të shtëpisë së rinis Boro Ramizi ka mesdita ishin tubuar rreth 25.000 qytetarë, punëtorë, nxënës e të tjerë, të cilët me këmbgulsi kërkonin anulimin e vendimeve të mbledhjes së fundit të Komitetit Krahinor dhe Brohorit nën Parullat, rroft Jugosllavia, rroft lidhja e komunistëve, nuk duan dorëheqje. Me tohi, jo se jo, Kosovë po se po, kretë Kosova ka votue, kushtetutën mos me ndruhe. Turma kërkon të pandër prerë që të vi në mesin e tyre dhe të drejtohet Azem Vllasi dhe Stipe Shuvari. Rrethorës 13, masës të buar, ju drejtua Azem Vllasi, Sinan Hasani, Ekrem Arifi dhe Muhamet Krasniqi. Paraqitja e Sinan Hasanit nga një pjesë e masës u përcol me fishkëllima. Për kundër apelit që të kthehen në mënyrë të qetë dhe pa ekscese në mjediset e tyre, ata vazhduan edhe më tej të qëndrojnë në sallë dhe të dalin në foltore për të shprehur kërkesat e tyre për unitet, bashkëtesë të kombeve dhe të komësive, dhe për përbashkësi në zgjidhjen e problemeve. Ndaj një pjese të diskutimit të Jusuf Bashës, se të drejta tona do t'i realizojmë nëse ka nevojë edhe me gjak, u distancuan aty për aty Tjerim Shkreli, Sulejman Morina dhe të tjerë. Daut Jashanica bëri apel që të shpërnda në për shtëpia, mirë po kërkesa e ti nuk u përkra. Nga se ishte pamundur të qëndrot më në këtë sal, e nga ana tjetër po aq njerës dëshironin të hynin, masa rrethorës 16 në mënyrë të qetë u përqendrua para ndërtesës së Komitetit Krahinor, ku numri arriti deri në 30.000. Pastaj masës ju drejtua Hysen Kajdomçaj, dhe theksoi se po që se vazhdojt edhe mëtej do të rezikot seriosisht rendi dhe qetsia publike. Tash filloj të shpërndat turma për të cilën janë siguruar mjetet e nevojshme të komunikacionit. Kryesia Komitetit Krajnor të Lidhjes Komunistëve të Kosovës dhe gjithë udhëheqja Krajinës Socialiste Autonome e Kosovës është momentet e tanishme në pozitë bukur të fështirë dhe të ndërlikuar. Jo që ju gjendeni një kohë gjatë në rrugë. Është situatë e cila në ka shty edhe po në shtyn me mendu se si edhe në që mënyrë. Mundëm gjithë bashku mendimin e juj konstruktive, me qëndrimin e juj krenar, me qëndrimin e juj në rrugën e lidhjes komunistëve, të na ndihmoni të dalim nga kjo situatë mjaft e ndërlikuar, nga kjo situatë mjaft e vështirë. Nëse dëshironi me në ndihmue, unë jam i bindun se dëshironi. Më lejoni që t'ju komunikoj disa nga çështjet për cilat jeni edhe ju të interesuar, edhe ne jemi të interesuar, si lidhje komunistëve, si udhëheqësi, si Jugosllavi.
Njima su se, kako saznajemo, pridružila i grupe onih koji su zapamćeni po aktivnosti u neprijateljskim demonstracijama 1981. godine. U ostalim gradovima Kosova aktivisti su uglavnom uspjeli da zaustave grupe koje su se uputile u Prištinu. U Đakovici su čitavog dana trubile automobilske sirene. U ovom gradu danas su aktivisti održali roditeljske sastanke u školama kako bi se sprečili eventualni protesti. Iako nisu blokirani prilazi glavnom gradu Kosova, saznajemo da pripadnici službe milicije ne dozvoljavaju većim grupama građana da uđu u Prištinu. A oko 100 omladinaca i učenika albanske narodnosti iz Velikog i Malog Ribara, Alaša i Magure demonstriralo je danas Lipljanskim ulicama, a zatim su opštinski i pokrajinski aktivisti uspjeli da ih uvedu u salu Doma kulture, gde je sa njima obavljen razgovor. Gjatë dy ditëve të fundit, gjatë ditës në Prishtinë dhe përgjithsisht në Krajinë, jeta u zhvillua normalisht. Teško stanje. Posle njegovog apela, okupljeni građani su se počeli razilaziti. Danas ujutru održana je sjednica predsjedništva pokrajinskog komiteta koje su prisustvovali i predstavnici centralnih kontrolnih okupljanja građana albanske narodnosti u protekla tri dana. Ocjenjeno je da su okupljanja otežala ukupno stanje, ali da nije bilo izgreda. Jučer oko ponoći završena je sjednica političkog aktiva pokrajine. Ocjenjeno je da je osnovni uvjet za stabilizaciju prilika da se političkom akcijom spriječi daljnji dolazak grupa iz drugih mjesta Kosova u Prištinu. Zato danas širom Kosova politički aktivisti razgovaraju s ljudima kako bi ih odvelo u Rožencu, gdje je manja grupica neodgovornih pojedinaca nagovara učenike da krenu prema Prištini. U Prizrenoj peći zabilježeno je nekoliko protestnih štrajkova, a u nekoliko škola i bojkot nastave. Sve političke strukture u pokrajini angažirane su na smirivanju stanja kao osnovnom uvjetu za održavanje izvanredne sjednice pokrajinskog komiteta na kojoj bi trebalo analizirati uzroke masovnih okupljanja kao i zahtjeve koje su isticani tom prilikom. Gađanja iz 1981. godine još nisu savladane. Međunacionalni odnosi su pogoršani, te svako okupljanje na nacionalnoj osnovi na samom Kosovu donosi dodatnu dramatičnost. Razlozi masovnih protesta albanskog stanovništva tek trebaju biti analizirani. Čuli smo ovih dana među njima iskaze nezadovoljstva zbog nedovoljno jasnog razlučivanja albanske narodnosti od nacionalista i separatista, povređenosti zbog uvredljivih izjava, prijetnje oružjem i sumnjičanje u njihovu jugoslavensku opredjeljenost. To su vjerojatno samo neki od razloga, ali sigurno ne svi. Da li su u skupovima bili i umješani prsti separatista, kako se ovih dana moglo uz još mnogo različitih informacija čuti i pročitati, vjerojatno će vrlo brzo biti ocijenjeno. Međutim, ostaje činjenica da smo na ulici vidjeli i čuli masovnu podršku Savezu komunista Jugoslavije, Srbije i Kosova, Titovoj Jugoslaviji, Bratstvu i Jedinstvu, a najdominantniji je zahtjev kazala neka druga slika Kosova. I zbog toga vjerojatno i nije slučajno što su upravo ovih dana upućeni apeli za objektivnim informiranjem svih događaja na Kosovu. Sigurno je da sve ono što se ovih dana događa na Kosovu treba biti upozorenje da svako ugrožavanje srpskog, crnogorskog ili bilo kojeg drugog naroda i narodnosti ne nanosi štetu samo Kosovu i da samo objektivna analiza i informiranje kao i politička akcija mogu pridonijeti smirivanju stanja. Autonomet Kosovës gjatë ditës së sotme disa herë e ka vlerësuar situatën politike dhe të sigurisë në Krajinë. Iz Orahovca koja se sada uvećala već na preko 2000 u samom je gradu, kako smo obavešteni, put od Orahovca do ovde prešla je pešice. Tito partija, Tito partija, Tito partija, Tito partija, Tito partija, Tito. Na samom prilazu u gradu sačekali su ih grupica po 50 ljudi koje su im se priključile. Sikursa
16 sati i 30 minuta. Grupa je u strogom centru Prištine, pored samog hotela Grand. Kako smo saznali, opštinske strukture će pokušati da masu usmere prema omladinskom domu Boro i Ramiz. Grupa se iz časa u čas uvećava i po slobodnoj proceni sad ih ima preko 3000. Dominiraju parole u znak podrške Azemu Vlasiju, Kaćuši i Jašari. Demonstranti su upravo stigli ispred zgrade pokrajinskog komiteta. Vrlo su uznemireni. Organi bezbednosti upravo postavljaju kordon trgom, a službeni auto Azema Vlasija primećen je u Suvoj Reci, a vlasnik je, navodno Fićom, obilazio sela u tom kraju, a uoči demonstracije. Te glasine ostavljaju otvoreno pitanje da li su demonstranti bili izmanipulisani. Da li je najjeftinija radna snaga u Evropi, zajedno sa najbesperspektivnijom mladošću starog kontinenta, podržavala svoju birokratiju koja, osim programa nacionalne homogenizacije, nije ponudila program dostojnog života za sve narode i narodnosti na svom terenu? Koliko već hodate? Znači ima 7 sati, smo tu. Tu je 7 sati? Da. Od 7 ujutro? Da, od jutro. Ti, nikoga. Ne se smrzo? Aj, bol. Aj, ladno je. Nije ladno. I juče smo bili oko 13.000 tako. I kako, na šta ste radili noć? Otišli kući i vratili se? Pa svi smo pošli u 4 sata ujutru. Smo pošli kuću. Hvala. Jugoslavija! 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 Pa iako neki dobronamerni Albanci tvrde da su kolone demonstranata Albanaca baš morale da prolaze kroz srpska sela, baš morale da prođu ovuda gde je centar srpskog otpora albanskom nacionalizmu na potezu od Batusa preko Ugljara do Dobreva i Kosova polja, pa ako tvrde da su baš morali da prolaze kroz Obiliš, da su baš morali da uzvikuju parole u poslednjoj srpskoj ulici Emin Duraku u Đakovici, ostaje otvoreno pitanje vlasti koja je dopustila da se najpre kolone demonstranata Srba ovim istim nadvožnjakom kreću prema Prištini 1985. Živjelo bratstvo jedinstvo svi naroda u Jugoslaviji! Ti se zaklinješ u bratstvo jedinstvo? Jeste! A što prolaziš kroz Kosovo polje? Ne! Nikoga ne prolazira! Samo živjelo bratstvo! Oni nas provociraju, a mi nikoga ne provociraju, mi odamo se kutu. Oni nas provociraju! Pa shodni!